Hajde peticion! Hajde firma kundër përgjese revizionistëve amerikanë! Firmosni peticioni! Vetëm një firmë dhe shumë fitore! Hajde! Një firmë rëzon e tiramën! Hajde këtu firma! Hajde peticion! E ne do të manimen si lufta më përgjeshme kundër sorosianëve! Pa! Gjin, një firmë, vetëm një firmë dhe shpëtojmë nga shkelja e sovranitetit. Vetëm një firmë dhe hapet qielli. Po, gjon magjike ka për shujinë të. Gjon magjike ka për tu. Po, sovraniteti. A dini ju se on sovraniteti është zëtri? Sa është shkelja e sovranitetit është zëtri? Shkelja e sovranitetit o shkelja. Si me shkelje, nuska ti. Kjo është me shkelje nuska. Edhe Lul Basha ka shkelur nuskën, që po jeshtë cën ka shkesh. Po që thuti e ti? Po një bashkë ka kashkeli kamion me nuska, o zëtri, o zëtri. Hajde, o zëtri, po ja se do vi shpëtimi, o zëtri. Erdi. Po, erdi shpëtimi. Do vi baba Reshat Selibrisha, i mzot Selibrisha, i përndritri, i liminua, i raf Selibrisha, i do vi, o zëtri. Gjin, Selibrisha nuk e bën për vete. Po, a i e bon për ne, e bon për ju. Po, që shu? Vetëm një firmë dhe hapet qelli. Bravo, e nëjto kongë në gjike. E nëjto, bravo. E di. Që si ka firmos Klivis Badhiu, ka firmos që? Po, ka firmosur edhe Ristani. Po, 4 herë ka firmos Ristani. 4 herë. Po, Stanzimiri ka firmos. Ka firmosur Albana Vokshi. Po, erdi me firmos peticionin edhe e të bon spa, po nuk i firmosi. Pse? Erdi kishtë arru syzet. Shkoj me mor syzet, erdi kishtë arru kartën identitetin. Shkoj mori syzet dhe kartën identitetin, erdi kishtë arru sti u lapsin. Erdi me firmos, pastaj, kishim hikme, e në firmosi është të tri. E po, Edi, vetëm një firmë bravo. Dhe hapit qëllit. Bravo, edhe mund noka. Një gjoni pra, është të tri. Ha? Dhe shi firmë është të tri, i firmë është të tri. Është të tri. Oj, mëzot se një birisha, oj, madhërishmi, mahu babo, mos ki frik, se ke vatrën në Amerik, mahu babo, mos jaj kokën, ti s'ke kimin, po ke mull nokën, mahu babo, te e vërteta, të shindë në dhije dhe i njër meta, mahu babo, mos unë shteken, se ne kena vetë shimpeken, mahu babo, mos ki frik, ti s'ke nevoj për Amerik, ti s'ke nevoj për Amerik, ti ke evi kokalarin, mahu babo, mos qaj kokën fare, rafi në brisha! Vetëm një firë, hapet qëllit, vetëm një firë, hapet qëllit,